Përshëndetje, mirëmëngjes, mirë se vini në transmetimin drejt për drejt në Report Televizion, mirë se vini edhe mëngjesin e sotëm në Emisioni Shtypi Ditës dhe ju. Do të njohës parë me titull të gazetave për sot, jemi ditë e martë data 12 nëntor e vitit 2019. Do të kemë mundësi ta nisim me gazetën Panorama dhe më pas edhe tjera zhvillime të pasqyruara pra në këtë të përditshme përveç artikullit, por edhe të përditshme tjera të mbritura në redaksi. E kemi gazetën Panorama në këto momente, si ndahen parat, shtes 5.000 lekë për pensionet, kush përfiton. Si do ndajnë 14 milion dolar për pensionet e minatorëve, naftëtarëve dhe metalurgëve, sipas ISSH-s për Instituti i Sigurimeve Shoqërore, janë 17.000 aplikime. Shifrat në buxhet dhe llogaritja e përfitimit, detajet i gjeni në faqen 13 në brendësi. Polo, Maqedonia e psoi prej Ramës për negociatat me Bashkimin Evropian, pse duhet qeveri tranzitore para zgjedhjeve. Intervistë flet ish kreu i Komisionit Integrimit kushtet e Bundestagut në fuqi, e lexoni në faqet 6 dhe 7 qëndrimin pra intervistën me Gens Polon. Ecim në tjera zhvillime, duke mbetur gjithmonë tek Panorama. Iku dhe ky i ziu, si u përjetua fejesa me turdit dhe vetvrasja e Mehmetit, Fevziu rrëfen vjeshtën e vitit 1981. Çfarë shkruhet në librin Tirana e Nones, si e përjetuan familjet e deklarasuara fejesën me Silva Turdiun dhe më pas vdekjen e Mehmetit. Lexoni në faqe 18-19 në foto është Mehmet Shehu gjatë festës së fejesës së Skënderit me Silva Turdiun. Okej, do të kalojmë në të tjera zhvillime, ku vendi voton 2 antarët e gjykatës kushtetuese për plasja për betimin dhe kur nis funksionimi. SBA dhe BE pro votimit të deputetëve. Kreu i Partisë Demokratike premtimi Bashës 3% taks për shitjen e pronave, lexoni në faqen 5. Ish kryebashkiaku loja me pasuesin pas vendimit të KQZ-s kërkohet burg për Agim Kajmaku. Në foto për Agim Kajmaku, ish kryebashkisë së Vorrës. Programi Panajiri i Librit, 100 ekspozues dhe 80 promovime, lexoni në faqen 21 Panajiri i Librit pra nga data 13 deri në datën 17. Në brendësi, në faqet 16 dhe 17, do të shohim pak opinionet dhe komentet e ditës së sotme, që janë të pasqyruara pra në gazetën Panorama. E kemi në këto momente sparë njërin prej tyre që vjen nga Samire Pishti, nga SBA, një mësim thelbësor i demokracisë liberale. Këto opinione lexoni të plot në faqen 17. Do të kalojmë në faqen 16 në këto momente, sepse kemi edhe 2 opinione të tjera. Spari gjejmë atë se çfarë shkruan Pëllum Nako, pra ish drejtues policie, sipërmarrja kriminale dhe profesioni vrasës. Efektet e përplasjeve nuk vonojnë të marrin për masa duke e kthyer vendin në Far West. Shtetarët dhe oligarkët përdorin hipotekat, policinë e gjykatat, edhe të fortët, kush u kundërvjet përfundon në kanal, kushdo qoftë, kategoritë e tjera, kriminal biznesmen apo biznesmen ish kriminal i drejtojnë fillimisht të ryshfetit, pastaj presioneve, kërcënimeve, dhunës dhe në fund vrasësve me pagesë. Pronarët dhe ish-pronarët mbeten me dorë në xhepa, asgjë nuk bën më pak se kjo edhe mafia. E lexoni të plot në faqen 16. Edhe një tjetër opinion i fundit për ditën e sotme në gazetën Panorama, nga Christian Schwarz-Schilling i Deutsche Welles, mund lexoni joja e BE-s ndez konflikte në Ballkanin perëndimor. Është një opinion i ndarë edhe në disa pasazhe pra në disa rubrika. Ishte gjithçka për gazetën Panorama, numri i ditës sotme, gjithçka e pasqyruar pra për këtë të martë. Do të kalojmë në një tjetër të përditshme, e vijojmë pasqyrimin e shtypit për sot me gazetën Mapo. Do të shohim krye artikullin në fotën kryesore të gazetës Mapo është Agim Kajmaku, ish kryetari i Bashkisë së Vorrës. Në kërkim, misteret e urdhër arrestit të Kajmakut luftë brenda llojit. Agim Kajmaku, ish kryetari i Bashkisë së Vorrës, u shpall në kërkim për 3 akuza, por largohet nga banesa para se të mbrinte policia. Dyshohet se përveç se falsifikoi formularin e dekriminalizimit, abuzoi me detyrën duke shkarkuar 2 nënkretarët në ditën që për të ishte marrë vendimin nga KQZ. Kajmaku u denoncua edhe nga të tij, 30 qershori, në pikpyetje. Çdo detaj lexoni në faqen 3 pra çfarë ndodh me fatin e Agim Kajmakut dhe këtë kërkesë të prokurorisë. Krimet e komunizmit, dëshmia e Petrit Bazellit, Simi vran shokët e burgut në faqet 12-13 pra si çdo ditë kjo rubrik dosier në gazetën Mapo.
Media kostot e digitalizimit mbyllin televizionet lokale. Kosto e lartë e transmetimit nëpërmjet platformave numerike në vend publike ose private, po i çon një pjesë të televizioneve lokale që kanë populluar tregun mediatik drejt falimentimit. Unaza e re po vinë fadromat, banorët e Astirit në rrugë pas alarmit, situatë ndezur në Unazën e re pas paralajmërimit të INUK, më saktë është IKMT-ja, se skadoja fati për të liruar banesat që do të shemben, banorët dalin në rrugë dhe paralajmërojnë se do të qëndrojnë aty. Detajet i lexoni në faqen 5. Vjojmë në tjera zhvillime, shifrat e FMN-s për shifrat e Fondit Monetar Ndërkombëtar, të ardhurat për frymë shqiptarët, populli më i varfër i Europës. Sipas shifrave të FMN-s, të ardhurat për frymë të shqiptarëve janë 7 herë më të ulta se mesatarja e vendeve të Bashkimit Evropian, që është $35.800 për frymë në vit. Çdo detaj e lexoni në faqen 5. Kemi suplementin më apo ekonomi, politikat fiskale, reduktimit të VSH-s në sektorin elektroenergjetik shqiptar. Gara rajonale, Greqia vendos taksën e shesht për të tërhequr investitorët. Këto suplemente gjeni nga faqja 9 deri në faqen 11. Takimi në Durrës, Basha me biznesin, bashkë të rrëzojmë kalqeton e Edi Ramës. Ne nuk kemi ndërmend të zvendësojmë kalqeton e Ramës me një kalqeto të Lulzim Bashës. Të gjitha inspektoriatet do të shkrihen dhe do të riformatohen me një model evropian. Xhelal Ahmeti shkruan në komentin me titull "Fanatike Zuzar, shikojeni Alvini në sy". Nga Vigan Qorolli mund të lexoni kërthiza politike e Edi Ramës. Gentian Gaba shkruan "Një unaz të re për gishtat e korruptuar të rilindjes. Shtëpitë ndërtuara pa leje nuk do të prishen edhe sikur Enver Hoxha të ngjallet", deklaronte në vitin 2013 kandidati për kryeministri i Partisë Socialiste Edi Rama. Pak vite më vonë mohoi veten, premtimi u shkel dhe vendi nga i cili kumbonte fjala e Ramës është destinacioni një proteste të përditshme, e cila zgjat prej më shumë se një viti. Astiri është sot sheshi një betejë. Të tillë ka edhe pamjen, pasi u shkullën në ndriçues dhe pemë ngjason me një zonë bombarduar. Madje ky bombardim ka prodhuar disa viktima, të cilat i kanë rrëmbyer makinat në terrin në të cilin është lënë rruga. Qytetarët që janë vendosur në mbrojtje të pronave të tyre me kërkesë për një kompensim të drejtë dhe me vlerën e tregut, presin nga momenti në moment mësimin e forcave të policisë. Lexoni të plot në faqen 7 pra opinionin nga Gentian Gaba dhe me opinionet, komentet e ditës sotme. Ne lëm pas edhe gazetën Mapo, do të jemi një sy gazetës Tema në këto momente sa i përket numrit të ditës së martë. Shohim foton verësore, është një moment nga votimi në kuvend ditën e djeshme, dje ka pasur edhe seancë parlamentare. Betejë për ngritjen e kushtetueses drejt përmbylljes, votojnë 2 anëtarët e rinj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian i përshëndesin opozita sulmon procesin. E lexoni në faqet 4 dhe 5 në brendësi, pra sa i përket kryartikullit në gazetën Tema. E dërguara e fundit e Perëndis, Monika Kryemadhi, Zoti më ka dhënë forcën për të përballuar sfida të mëdha. Unë do të mundohem pafundësisht për njerëzimin. E gjeni në faqen 3. Pushuan akuzën për pastrimin e parave për Bashën, Elizabeta Imeraj. Nëse prokurorët s'kan respektuar ligjin, vendimi është nul, 3 ditë kohë për përgjigjen. Dëshmia e profesor Miftar Spahiut, si na stërviste koloneli britanik në Lavros të Greqisë për rrëzimin e Enver Hoxhës. Detajet e gjeni në faqet 10 dhe 11, e theksoj është një rubrik dosier, pra thuajse e përditshme nga gazetën Tema. Po sigur Franca të na ketë hapur pa dashje dyert e BE-s. Rubrika e përditshme ndena brenda familjes, Jari i shqetësuar që Fevzo i ka vjedhur vrasjen e Esatit Avni Rustemit. S'lejohet mendimi për seksin, BBC, një vizitë në kampin e Mek në Shqipëri, e gjeni në faqet 14 dhe 15 për bëhet fjalë për mujahedinët. Në faqet 8 dhe 9 do të shohim pak opinione dhe komentet e ditës së sotme, ashtu siç bëjmë çdo ditë. Jemi në këto momente me komentet dhe opinionet, së pari me atë se çfarë shkruan Frok Çupi, pse përplasjet me Amerikën ndodhin në portën e ligjit. Por këtu te kjo seli e vjetër e ndërtuar si me qerpiç qëndron forca ku opozita zbërthehet pjesë pavarësisht sa shumë pasuri kanë mbledhur dhe sa armë ka fabrikuar. Kalojmë tek opinioni tjetër nga Andi Bushati, vrasja e dytë e reformës amerikane në drejtësi.
Ande Bushati ndër tjera shkruan, natyrisht për të siguruar pandëshkueshmërinë për krimet makabre që kanë bërë, ata nuk kanë rrugë tjetër veç se ta kapin krejtësisht drejtësinë. Në faqen 8, gjejmë së pari opinionin nga Skënder Mingjozi, që e kemi në këto momente në ekran. Skënder Mingjozi shkruan, muzike përsëritur, instrumentist lodhur. Situata krijuar nga pastrimet që po bën vettingu në drejtësi kanë sjell jo vetëm bllokimin e gjykatës kushtetuese dhe saj të lartë, por kanë prodhuar urgjencë dhe keq funksionim të gjithë sistemit me vakumin e madh që kanë krijuar. Dhe së fundmi editoriali nga Mero Baze, i vetmi konflikt interesit e kushtetuesja është shkarkimi i Lirmetës. Mero Baze ndër tjera shkruan, por sidoqoftë nga dje mbas ditës Shqipëria ka formalisht 5 antarë të gjykatës kushtetuese, një kuorum i nevojshëm që ajo të filloj punë natyrisht do të vonojë edhe ca. Këto ishin edhe opinionet dhe komentet e ditës sotme të pasqyruara në gazetën Tema. Ne do të vijmë pasqyrën e Shtypit pas kësaj të përditshme. Ndalemi para si çdo ditë në gazetën Dita pas gazetës Tema. Do të shohim së pari kryartikullin, është një material ekskluziv që vjen nga Fatos Tarifa, e kemi në këto momente edhe në ekran. Letër e hapur Edi Ramës. Interesi kombëtar duhet jetë busolla e politikës së jashtme të qeverisë. Shohim edhe të tjera detaje. Një gabim fatal për interesat kombëtare të shqiptarëve, këtej dhe ndej kufirit ton shtetëror, në vend që të gjitha dituritë, energjitë dhe përpjekjet e qeverisë që ju e drejtoni të orientojnë në përmirësimin e ekonomisë shqiptare dhe në zhvillimin e vendit ton në atë mënyrë që t'i bashkohemi sa më parë Bashkimit Evropian, projekti propozuar për të lançuar një mini Schengen me Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë, mendoj se do ta largojë Shqipërinë edhe mëtej nga perspektiva e antarësimit në Bashkimin Evropian. Kjo është pra çfarë shkruan Fatos Tarifa, të plotë lexoni në faqet 2 dhe 3 pra letër e hapur Edi Ramës. Shohim të tjera zhvillime, vargjet nga Erbenduka, si çdo ditë në brëndësia në faqen 6, një skandal ka ndodhur në qytetin ku kryeministri është dhe deputet. Në brëndësi raporti FMN, pra Fondi Monetar Ndërkombëtar, shqiptarët më të varfrit e Europës. Nga Fatmir Minguli mund të lexoni për sjatje mbi futurizmin Majakovski sipas Mojkomit. Rregullat Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, më shumë pikë për të kaluar, ja si do të zhvillohet matura shtetërore vitit 2020. Kalojmë në pjesën e sipërme në këto momente. Portretet dhe marrëzia komike e ballistoidës nga Jorgo Mandili, po sigur bulevardit të Gjëmonte, ashtu si ç'duhej nga marshet dhe këngët partizane, që të ndihej atmosfera e festës së madhe të çlirimit, çfarë do të ndodhte me ju. Mund të lexoni në faqen 8. Flet arresti Agim Kajmaku i Vorës shpallet në kërkim. Vakancat zgjidhen 2 antarët e gjykatës kushtetuese, detajet i lexoni në faqen 5. Përfunduam edhe gazetën Dita. E vjen pasqyrën e Shtypit për ditën e sotme me një tjetër të përditshme, është gazeta Koha Jon. Ky artikullin në këto momente do të kemi më njëherë në ekran. Rama i mori të gjitha. Shohim pak më në detaje. Partia Socialiste ka marrë dirën në kontroll pushtetin më të rëndësishëm në një shtet që është gjykata kushtetuese, duke shtuar këtu edhe faktin që prokuroria e përgjithshme është e Partisë Socialiste, Parlamenti i Partisë Socialiste, qeveria dhe gjithë pushteti vendor, po i Partisë Socialiste, oligarkët përdorin kryeministrin, mediat i ka blerë dhe shoqëria civile hesht, ndaj rezulton se nuk kam asnjë pushtet tjetër që i ka mbetur pa marrë. E megjithatë e çuditshme mbetet se si ndërkombëtarët vazhdojnë ta përshëndesin këtë kapje të të gjithë institucioneve. Detajet i lexoni në faqen 3. Aratiset kryebashkiaku i rilindjes, policia shpall në kërkim Agim Kajmakun. Monika Kryemadhi viziton kishat katolike shqiptare në SBA, sot më shumë se kur shqiptarët kanë nevojë për njëri tjetrin. Në këtë foto shohim në ekran është kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi gjatë vizitës në kishat katolike të komunitetit shqiptar në Michigan të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Forum Fatos Lubonja, ku vendi shkeli kushtetutën, do jetojmë kohë të këqija. Gjykata kushtetuese, ambasada e SBA-ve mbështesim ngritjen e një sistemi gjyqësor të pavarur. Për vjetorin 22 nëntor 2019, 60 vite gjimnazia Simvokshi nga Shote Basha. Takimet Lulzim Basha në Durrës, sektori biznesit në luftë për mbijetesë.
Reagimi Partia Demokratike, votimi i rilindjes për gjykatën kushtetuese është puç kushtetues. Operacioni në Siri, babai Alvin Berishës falenderoi presidentin Meta për ndihmën. Analizë nga Andi Bushati, vrasja e dytë e reformës amerikane në drejtësi, të plotë lexoni në faqen 9 nga gazetën Tema, pam edhe një pasazh nga ky opinion. Avokatja e popullit Erinda Ballanca u shkel ligji, antarët e kushtetueses nuk vijnë nga magjistratura. Dhe së fundmi votimi për gjykatën kushtetuese, Tedi Blushi asgjë re nga fronti i Rama Formës, detajet në faqen 6. Përfunduam edhe gazetën Koha Jon, këto ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara në numrin e ditës së sotme. Kalojmë tek Telegraf. E vemi pasqyrën e Shtypit me gazetën Telegraf në këto momente. Kemi në ekran ky artikullin: Qeveria dhe oligarkët po ngren vilat dhe pallatet me Tulla Gjaku. Analizë nga kinoregjizori Mark Topallaj: qeverisë së rilindjes si mungon përgjegjësia, ndërsa populli në varfërinë e vet po shuhet në dëshpërim. Me mira shqiptar po i thonë lam të mira deot, ndërsa funeralet e panumërta tronditin vendin. Mungesa e ndërgjegjes, zhvatja, mashtrimi, demagogjia, krimi, kërcënimi, tradhtia, paaftësia, dorëheqja dhe 9 kushtet për në Bashkimin Evropian. Detajt i gjeni në faqet 4 dhe 5, pra sepse në këto faqe gjeni të pasqyruar ky artikullin. Ministri Blendi Klosi, mjedisi, Shqipëria do të jetë vendi i parë evropian pa qese plastike mbajtëse në 1 qershor të vitit 2020. Hakmarrja ndaj kajmakut pas shkarkimit të 2 nënkretarëve të rilindjes, shpallet armik i partisë dhe përfundon në burg, detajet në faqen 5. Albin Kurti, mini Schengen i synon Jugosllavinë e 4, ishte e gabueshme dhe pa shpjegueshme ngutja në Ohër, e lexoni në faqen 3, mbrëm pranë Report Televizion janë dhënë këto deklarata nga Albin Kurti. Politika e ditës, Fatos Lubonja, ndërkombëtarët palë në kapjen e shtetit. Lefter Maliqi, opozita fiktive, marrëveshje të fshehtë me pozitën. Babai i Alvinit falenderoi presidentin Meta për ndihmën. Tender i dyshimt blihet 3.2 milion euro emri i stadiumit. Ecim mëtej, duke mbetur për nga gazetën Telegraf. Evazion fiskal i cigareve, diferenca marrëmendëse mes konsumit dhe importeve. Evazioni i cigareve arrin në 80 milion euro për një vit. Kaq do të mjaftonte që pensionet të rriteshin në masën 25%. Panajri i librit 2019, Mehmet Gëzhilli, 2 fjalë në vend të prezantimit enciklopedia e djallit të Genci Melonashit, ja si do i drejtohej Kail Gibrani, një politikan shqiptar. Morava sjell ta shohësh diellin në sy të Irvin Jalom. Pozita dhe opozita përplasen për gjykatën kushtetuese, ku vendi ka miratuar 2 antarët e gjykatës në kundërshtim me kushtetutën. Mazhoranca deklaron: nuk kemi kohë për të humbur. Opozita, rilindja bëri puç, kushtetuesja u kap pa u krijuar. Flasin Anastasi, Gjata, Dervishi, Vasjari, Gjokute dhe Ballanca. Nuk u zbatua kriteri shkollës së magjistraturës. Detajt i gjeni në faqet 2 dhe 7. Kemi në këto momente rubrikën Mozaik dhe aktualitet. Sinan Tafaj, ja si po denigrohen personat me aftësitë kufizuar. Mustafa Koçeri, lanç për luftë antifashiste nacional çlirimtare, është shkruar me gjakun e dëshmorëve. Andis Gjoni, skenografi në Gene Frankel Theater në New York. Mojsi Dalipi, shpata e Skënderbeut dhe barazimi Partizanit. Mjeksi, zbuloni tiparet tuaja të fshehura nga grupi juaj i Gjakut, ja sigurohet djegja në kushtet e shtëpisë. Në faqet 9, 10, 18, 22 dhe 13 vjen rubrika Mozaik dhe aktualitet. Profesor Dr. Elmas Sherifi shkruan opinionin me titull Rilindja vetvendos si në një sultanat. Të plotë e lexoni në faqen 4 dhe nga Besnik Imeri, qeverit kujslinge të Tiranës pas vitit 1990. Këtë opinioni gjeni në faqen 20. Ky ishte gazeta Telegraf, përfunduam edhe me këtë të përditshme. Ishin gjitha zhvillimet e pasqyruara për gazetën Telegraf. Kalojmë në këto momente, vijojmë me gazetën Sot. Është gazeta parafundit pra në numrin e ditës sotme për këtë të martë. Zhbllokohet shkarkimi i Metës, kushtetuesja nis funksionimin me 5 antar, konfirmohen 105 vota në kuvend kundër presidentit. E lexoni nga faqja 2 deri në faqen 5.
Thellohen përplasjet për kushtetuesen Ilir Meta dhe LSI akuzojnë qeverisë dhe KD-s për Këshillit e Emrimeve në drejtësi se po kapin drejtësinë. SBA-B rrëzojnë presidentin, mbështesin kuvendin për zgjedhjen e 2 anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Pas zyrtarizimit të Arta Vorpsit, kuvendi zgjedh 2 anëtarët e tjerë të kushtetueses janë Elsa Toska dhe Fiona Papajorgji. Mbetemi në gazetën sot, bllokohet dosja për lobimet e Lulzim Bashës, 2 prokurorët 3 ditë kohë të sqarojnë mbylljen e hetimeve. Fati krijohet Partisë Demokratike në dorë të gjykatës. Mund të lexoni pra në faqen 7 këtë zhvillim kryesor. Si zbardh detajet, sa antar kishte Partia Komuniste në vitin 1956 dhe përplasjet mes Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik. Koncesionet në shëndetësim marrin 4.5 miliard lek nga buxheti i vitit 2020. Spitali Amerikan vijon të gryejë shtetin. Komentet dhe analizat e ditës sotme, Qamil Gjyrezi shkruan parabolat e shpresës për të larguar zhgënjimin e tranzicionit. Nga Bardhyl Bejko, mungesa e dëgjesave publike si shmangje e demokracisë direkte. Pandeli Bardhi shkruan punët e mbetura varr zbuluar nga shteti. Në faqet 16 dhe 17 pra janë si çdo ditë opinionet, komentet, analizat në gazetën sot. Ne do të mbetemi në këtë të përditshme. Prokuroria urdhëron arrestimin e Agim Kajmakut, zhduket ish kryebashkiaku i Vorës i akuzat që rëndojnë ndaj tij. Basha goditje Berishës, përgatitet për zgjedhje duke u distancuar nga vendimet e ish kryeministrit, kërkon falje për taksën e pronës. Vettingu shkarkohet nga detyra gjyqtarja Hajrie Mutshmata drejt fundit verifikimet edhe për kandidatët e strukturës së posaçme antikorrupsion. 4 kompani call center, dyshime për pastrim parash, prokuroria nis verifikimet pas sinjaleve nga Polonia zbërthen llogaritë bankare. Shfaqja teatrore Zogu i Zi dhe Laura Nezha provokojnë art sipëror të Art Turbina, e lexoni në faqen 18. Ishte gjithçka edhe për gazetën sot, numri i ditës së martë, data 12 nëntor, do të kalojmë së fundmi tek Panorama Sport. Marrim edhe zhvillimet sportive të ditës së sotme pra nëpërmjet gazetës Panorama Sport. Sekretet e stadiumit të ri, ja çfarë duhet në 5 ditë. UEFA licencon arenën kombëtare, por Federata Shqiptare e Futbollit është në luftë me kohën. Ndriçim special për trajtimin e fushës dhe plani i detajuar evakuimi, e lexoni në faqen 4 të plot, pra por UEFA pra ka bërë me dije zyrtarisht se Shqipëri-Francë do të luhet në arenën kombëtare. Mirel Josa, Partizani nuk krahasohet me Skënderbeun tim, Mahmataj të bëj kujdes tek Tirana. Formacioni i Mimir Josës i shkruar nga vetë trajneri, e shohim pra në këto momente. Rrëfimi i veçantë i trajnerit zbulon dhe formacionin më të mirë të karrierës, Orges Shehi, Ademir, Dede, Jashanica, Rapi, Shkëmbi, Lila Jorelesi, Salihi, Devi Muka dhe Vjoresin Sinani, lojtari më i miri huaj Ola Inga. Ky është formacioni ideal pra nga Mirel Josa. Opinion nga Besnik Dizdari, Francë Shqipëri 1991, vija ndarse e 2 epokave. E si mëtej, intervista, Edi Reja kanë stërvitur Pirlon, por më i madhi është Klose, pra futbollisti gjerman Miroslav Klose, lexoni në faqen 2. Nën kampionët Kuksin nis skarcimet ikën Kamara. Elvin Beshiri, vllazni mos e lësho Hygorin. Ish kapiteni tregon arsyet e luhatjeve, Tirana i dha zemër, por duhet një sulmuese, gjeni në faqen 10. Korçarët, lufta me Sport Radar, Skënderbeu publikon tjera mesazhe në faqen 11. Kalojmë tek zhvillimet nga sporti evropian në këto momente. Seria A, Cassano, Ronaldo rrezikon pezullimin, e lexoni në faqet 16 deri në faqen 18. Zikaltrit, rekordet Antonio Conte si trapatoni tek Interi. Mercato, Milani tenton Xhakën, lojtari kërkon shtëpi. Analiza, Reali shtyp gazin, Barça nuk fiton dot pa Messin. Angli, kriza e Pepit, kur kaq keq në renditje, mund të lexoni në faqen 24 zhvillimet nga Premier League angleze. Ishte gjithçka në Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyra e Shtypit për ditën e sotme.